E kemi kuptuar tashmë që Shqipëria është kthyer në destinacionin e shumë preferuar dhe përsa i përket turizmit mjekësor dhe estetik. Ka shumë individ që udhtojnë nga gjithë bota për të patur një përvojë vetëm pushimesh në Tiranë dhe Shqipëri, por gjithashtu për të zgjedhur për të bërë një ndryshim në paraqitjen e tyre. Ndonjëherë është turizmi dentar, nga ana tjetër dhe korrigjime që bëhen në pjesën e dukjes për të patur një paraqitje sa më të mirë. Kemi një panel sot shumë interesant, fokusuar në përvojën e tyre në Shqipëri, por edhe më tej. Do ta nis më një herë të prezantojmë një vajzat që kemi nga Shqipëria, mirë se vjen, është kënaqësi të jemi së bashku, doktoresh për të folur për ndryshimet që bëjnë vajzat shqiptare, por dhe përvojën ndërkombëtare që ne tashmë kemi marrë. Mirë se vjen, është shumë kënaqësi të jem përsëri këtu. Po sot do flasim për çka u përmend më përpara dhe pse do jeni bashkëbisedim shumë i këndshëm. Për të kuptuar se si jemi ne me trendet e vendosur nga gjithë bota dhe sa mirë dalim të presim këta turist mjekësor dhe për mjekësinë estetike që zgjedhin Shqipërinë. Denisa Zheku, doktoresh, mirë se vjen, është kënaqësi të jemi së bashku. Mirë se gjeta, faleminderit, kënaqësi ime. Sa kujdesen vajzat shqiptare përpara se të kalojmë edhe tek ftohta? Kujdesi është shumë i madh sepse në radhë të parë mjekësia estetike tani është bërë jo vetëm inovacion, por njerëzit kanë arritur gjithkohës ta përthisin pjesën e mjekësisë estetike, duke qenë një trend, duke qenë të gjithë mediat mbase të fokusuar drejt të bukurës, jemi dhe ne plot gjithmonë, pra jemi gjithkohës on. Me gjitha ndryshimet apo trendet që krijohen në botë, por gjithmonë me fokus sigurinë. Gjithashtu kemi dy mjekë të cilët vinë nga Egjipti në Shqipëri për na dhënë dhe pikpamjet e tyre për të bukurën, por dhe për mënyrën se si e shohin Shqipërinë dhe mjekësinë estetike në Shqipëri. Është Dr. Gofran, welcome in Albania. Dhe doktoresha në këtë rast Syrjan Rahova, welcome in Albania. Thank you. Arisa, nisim bisedën së bashku. Sa të përditësuar jemi ne me gjithçka ndodh në botë, teksa krahasojmë përvojën edhe me Egjiptin? Duke krahasuar përvojën, mund të themi që jemi pak mbrapa në disa aspekte, sepse duke bashkëbiseduar dhe me mjekët, ka disa procedura që në Egjipt kanë qenë shumë të njohura që në vitin 2008, ndërkohë që tek ne pak kohë kanë që janë futur. Megjithatë, mund të them që ka shumë interes për të gjitha procedurat e mjekësisë estetike dhe më vjen mirë që po fillojmë të avancojmë. E nisim bisedën, si e shohim bukurinë shqiptare? What do you think about Albanian beauty? No, of course, every country and every race have their own kind of beauty and kind of proportions. But let's say, make it general that the beauty, there is 4 aspects for beauty. Hair, skin, and body. And the 4th is the soul, you know? So everywhere... Tu nuk bëjmë të korrigjime. Everywhere, wherever the people, these are the 4 aspects of beauty. And in order to develop a beautiful person, you have to work on the 4 aspects together. How you see the Albanian beauty? For me, a simple country, kind people, and beautiful girls also. Yeah, actually, she was always telling me, oh, look, the girls are already so beautiful. Yesterday, because pra me ato që na komunikojnë mjekët, bukurinë shqiptare e shohin të veçantë dhe na i tha shumë bukur doktori pak më parë që janë 4 elementë që e bëjnë bukurinë të plotë. Janë flokët, është lëkura, është trupi dhe është shpirti, ky i fundit që nuk bëjmë dot korrigjime as Shqipëri dhe as kund tjetër. Po çfarë shohin problematike, nëse mund të pyesim, çfarë shohin të keq bërë në estetikën tonë që vërtet i shqetëson? What you don't like about Albanian beauty or in our beauty procedures, something that you think it's exaggerated or something extra lips, about extra... No, it's just not just Albanian beauty because, you know, nowadays the global and all countries is connected together because of social media and the networking that happens. So it's not specifically in Albania, but generally in the whole world, that there is a limited knowledge of the new technologies that we are inventing. And here we are trying to spread this knowledge through our partners, Dr. Eliza and Dr. Denisa and Dr. Shirin, to spread this knowledge to other doctors and other practitioners that do the aesthetics procedure here, to practice this into the Albanian people to make them, of course, more beautiful. Arisa, në ndihmon me përkthimin? Nuk është se ka diçka specifike që mund të saktësoj se çfarë nuk i pëlqen doktorit tek procedurat tona, por qëllimi i tij është që të transmetojë tek ne disa inovacione që ndoshta këtu nuk janë shumë të shfaqura dhe që unë me doktoresh Denisën i praktikojmë tashmë
edukimit nga ana e doktorit. Fal edukimit dhe eksperiencës, sepse në radhë të parë është siguria e pacientit, duke qenë se ti trajnohesh her pas here, pra merr njohuri, je gjithkohës në proces mësimi, sepse mjeksia, edhe mjeksia estetike dhe mjeksia në përgjithësi janë shkenca jo eksakte, por gjithkohës duhet të jesh në proces të mësuarit. Është ajo që është thelbi i gjithçkaje dhe eksperienca pastaj duke. Jo, nuk ju shqetëson gjë në dukjen e vajzave, kemi parë ndonjëherë që tepria është ajo që bëhet e vështirë për të korrigjuar. Pra mozat teksuara, buzë të tepërta, një gjë që shkon modës disilindore të ndërhyrjeve, por që është bërë prezente edhe tek vajzat më të vogla 15 vjeç. Praktikisht ne punojmë me protokolle, ne nuk pranojmë paciente 9-18 vjeç apo jo. Po, është e vërtetë. Pra, duhet ta zbulojmë se ku i bëjnë këto vajza buzët atëherë. Po, dhe sigurisht që këtu ka pak problem në pjesën e rregullave, sepse jo çdo kush mund t'i praktikoj. Siç thotë doktoresh Denisa, duhet të jenë mjek të trajnuar, por shpresoj që në të ardhmen të kemi përmirësim të pjesës së rregullave profesionale. Dhe teksa flasim të inovacioni, çfarë ka ndryshuar me vitet, nëse mund ta thonë dhe mjekët? Yes, about the innovation in aesthetic medicine, what has changed through the years according to you? Yes, usually the more advanced we go, the more safe we are having like a precision innovation and more efficacy at the same time. So we're always working to make it more safe and more easy and at the same time to be more effective. Because in older time, it was most of the procedure was very, very aggressive. There was almost no non-surgical or non-invasive procedures. But nowadays, you can go to the clinic and to do in 20 minutes, for example, a very strong procedure for thread lifting or for complete facial transformation, and you go out and nobody can notice if you have done something or not. Like, for example, Dr. Isa, she just did yesterday. And as you see, there is nothing. Na lejo vetëm të përkthejmë gjithçka që tham deri tani, pra procedurat me kalimin e kohës janë bërë më efektive, më eficiente dhe gjithashtu edhe më të thjeshta, po me fokus sigurinë në këtë rast të pacientëve dhe atyre që zgjedhin të bëjnë ndryshim. Ti shkon për 30 minuta dhe ndryshon diçka në fytyrën tënde dhe ajo nuk evidentohet lehtësisht ose nuk evidentohet fare nga të tjerët. Arisa, doktori tha që ti ke bërë një ndërhyrje. Çfarë ke bërë? Maskoj doktor. Po, zakonisht në ekran e kanë shumë problem të thonë hapur se çfarë ka ndryshuar. Jo, faktikisht unë si unë si doktoresh Denisa, se po e përmend nga që kam shumë kolege të dashur, ne nuk i kemi fare problem që të tregojmë se çfarë kemi bërë. Siç tha doktori, qëllimi është që koha e rekuperimit të jetë shumë e shkurtër, sepse të gjithë që e parë që pyesin është a mund të shkoj nesër në punë, kam nesër një event, a mund ta bëj sot procedurën. Unë kam kryer një procedurë të fijeve lifting në zonën e syve dhe të mozës, dje në darkë. Dhe kjo procedurë bën një tonifikim të lëkurës dhe gjithmonë më mirë je me kalimin e kohës. Se si që shikoni nuk është se kam shenja, pas 2 javësh do jem edhe më e normalizuar, por që gjithsesi unë nuk kam shenja, nuk kam as dhimbje, ndihem shumë mirë. Pra, procedura e shpejt, koha e rekuperimit pothuajse 0, me anestezia që është përdorur është thjesht një anestezi lokale, pra nuk ka pas asnjë lloj dhimbje gjatë ndërhyrjes, sepse është një ndërhyrje e vogël. Pra, doktori e shpjegoi shumë mirë dhe më përpara. Janë, për shembull, Arisa ka praktikuar fijet që janë të evoluara, pra nuk janë fije që kanë qenë përdorur vite më përpara. Duke qenë fije të evoluara, koha e rekuperimit pothuajse 0, ne kemi pacientin praktik që është doktoresha vet, është një procedurë me dhimbje minimale, nuk kam fare. Sot s'kam dhimbje fare. Dje, kur doli anestezia, ndoshta shumë pak, por është normale. Është një procedurë që e bën kushdo, pra tërheqjen e fytyrës ne kemi parë që është një procedurë që i përket disi mjekësisë estetike ruse, mos gabohem, që kanë zgjedhur ta bëjmë shumë herët. Doctor, what is the origin of the PDO threads? Who firstly started to use this? Alma thinks that is from the Russian technique. Okay, it's the truth. The polydioxanone, we are talking about the polymer that we are using, the same polymer nowadays for lifting without surgery. The polydioxanone is already more than 100 years old polymer. It's not something that is new, because since 60 or 70 years old past, it has been used for
cardiovascular surgery. It has been used for cardiovascular surgery, for cataract surgery. That's very sensitive organs. Should I translate because there are difficult terms and polidioxanone që janë PDO-t nuk vjen nga Rusia, është një produkt që ka 100 vite në treg, mos më shumë, dhe në fillim përdori për suturat në kirurgjin kardiake. Me thënë, këto janë me një përbërje që përdoren dhe në qepjet kirurgjikale që ne bëjmë, dhe është e njëjta përbërje që përdoret edhe sot, por më evoluar. Pra, polimeri, më falë, edhe diçka që është e rëndësishme. Është diçka shumë e rëndësishme. Polimeri që është përdorur është i njëjti, por ka evoluar shumë. Dhe prandaj këto procedura, përveç se janë të sigurta, kanë dhe kohën e rekuperimit shumë të shpejtë. Kam një pyetje për doktoresh Syrjan. It's painful? Not painful, easy. A është një procedurë e dhimbshme, gjithçka që ne zgjedhim të bëjmë me fytyrën, jo vetëm kjo. By good talent doctor, in the face. By good talent doctor, you can make easy procedure without any pain. Nëse doktoresha ndihet mirë, mund na tregoj nëse ka bërë diçka në imazhin e saj, në lëkurën e saj? If you like, can you say what procedures have you done to your face? If you feel all right, no. If you want to tell, I make it's up to you. Nasolabial folds by Dr. Gofran. Ka për rrudhat nasolabiale me filler. I make Botox, you see. Mainly I make cheek here, cheekbones, Botox nëvërtiti, rejuvenation. Është një procedurë normale dhe praktike shpesh në Egjipt? In Egypt, is it... I also make my lips. Okay. Filler, Botox, edhe skin booster. In Egypt, most women don't like more filler. Not like in Saudi Arabia or... Për shumë, në Arabin Saudite është më e përhapur procedura e eksagjerimit të themit të fillerit, por në Egjipt duan diçka natyrale. Okay. They love more video threads? In Egypt? Little. But in Saudi Arabia or Gulf areas, they like filler threads more. I have in my clinic at least 30 patients I made for them full face, filler, Botox threads. Okay, Erisa, kush nuk duhet bëjnë ndryrje? Estetike. Kush përjashtohet që duhet ta japim, le të themi dhe si këshill për gjithë ato individ që ndoshta orientuar nga modelet e ndryshme pa bërë një konsult, zgjedhin të bëjnë disa ndryshime të menjëhershme, ndoshta edhe tek mjekët përkatës. Who are not candidates to do different procedures, aesthetic procedures in general, for example? No, there is no one who is. There is no one who is. We do the evaluation, the patient assessment, and we check what's the best choice for him that she needs to fix the proportions of the face, you know. So there is no patient that cannot do. Më lejo ta ngacmojmë pak doktorin për të thënë se çfarë do më sugjeronte mua të bëja. Kjo për të kuptuar sepse jemi ende nga ata individ që deri më tani nuk kemi bërë asnjë gjë në lëkurën tonë. Anything in her face or body, what can you suggest to her? For who? To improve her appearance. Okay. Ja përmirëson pak pamjen. Okay. Unë jem shumë mirë, duhet ta them që ndihem mirë me pamjen. You only need the rejuvenation because you have shwaya little. Okay. But you are skin boosters për rigjenerim të lëkurës, thotë. Okay. Pra nuk kemi nevojë vitamina. Here around the eyes and here around nasolabial. Vitamina të përqendruara për rigjenerim të lëkurës, po s'ke nevojë për që and you reshape your lips. Dhe ndoshta pak fare për të kontrolluar buzët. Pra si hyaluronik, po të sugjeroj. You made filler before? The filler po. You made filler before? Ke bërë filler dhe thjesht do dua të kuptoj çfarë janë sugjerimet tuaja. Filler in the lower lips only. Për korrigjim. Proportion. Pra doktoresha na tha që duhet kemi disa nevojë për disa konturime të vogla, po kryesisht metoda me shkuptova natyrale që shumë njerëz mund t'i zgjedhin përpos acidit, që nuk duhet ja japim ne sugjerim, po patjetër duhet ta japim profesionistë. Nëse ti ke disa rrudha të cilat nuk i pëlqejnë me vetëm, pse mos ti heqësh në fund të ditës?
qartë. Po, çfarë ndodh? Sa largohemi ne nga identiteti që kemi në portretin tonë në momentin që zgjedhim të bëjmë ndryshime? Të ruash të bukurën dhe rinin është patjetër një mision që është lehtësuar me kalimin e viteve, po frika më e madhe përfshirë e nis edhe nga vetja. Arsyeja pse nuk kemi shkuar deri më tani, e them gjithmonë sepse asnjëherë s'duhet jemi definitiv. Drejt atyre opsioneve që ne rregullojmë paraqitjen tonë është frika se mos ndoshta humbet identiteti, humbasin ato tiparet të cilat ty të karakterizojnë. Arisa, le ta fokusojmë bisedën tek ju tani. Atëherë, për pjesën e identitetit. Po. Siç e thamë më përpara, çdo kush do të përmirësojë diçka të vogël te vetja, por se sa largohemi nga identiteti jon, ajo është diçka individuale. Për shembull, as unë nuk dua të largohem nga karakteristikat që kam pasur para se të nisja ndërhyrjet, sepse dhe unë kam bërë ndryshime në fytyrën time, por duke njerëzit të më njohin që jam akoma Arisa, nuk jam ditë. Do një kujdes. Po, do një kujdes. Do kujdes dhe do dhe të drejtohesh tek specialisti. Kjo është ideja. Nëse drejtohesh tek specialisti, gjithmonë do kesh rezultatin e dëshiruar. Që të jep dhe një mendim. Sepse duhet të rekomandoj gjithmonë atë pjesën, çfarë shkon me ty, çfarë nuk shkon, kush është pjesa që ti duhet të prekësh, sasia dhe teknika e përdorur. Sepse njerëzit në përgjithësi duhet të kenë parasysh teknikën që përdor mjeku estetik në të gjithë procedurat. Produktet patjetër, sepse në momentin që je aty duhet të kesh të certifikuara, por dhe ideja e teknikës. Teknikat që përdor doktori për shembull dhe doktoresha janë shumë inovative. Dhe unë dhe Arisa duke përdorur të njëjta teknika kemi arritur në rezultate shumë të mira të pacientëve, sepse nuk kanë pas dhe dëmtime, nuk kanë pas një kohë rekuperimi që mbas po bëjmë përsëritshme, por dua që ta theksoj që është koha e rekuperimit shumë e shkurtër, pra është tamam si të bërë një procedurë botoksi ose një filler. M'fal Alma, se po e shpjegoj me detaj. Doja që patjetër të kalonim bisedën në të njëjtin drejtim edhe tek të doktorët që kemi në studio. Identiteti. Yes, what do you think about conserving the identity, not going out of your original future? Okay, this is very, very important because I was going to say that we have to understand in order to correct what the aging signs, we have to understand what happens with the aging. And what we are doing is actually not to change who you are, but to reverse what happened with you. Or to work as a prophylactic to avoid going into aging. Pra, ajo që ne duhet të bëjmë nuk është të transformojmë dukjen tonë, por në një farë mënyrë të zhbëjmë atë që ka bërë koha me, po na thot doktori, me fytyrën tonë apo me tiparet tona. Gjithashtu e njëjta pyetje edhe për doktorin. Yes, what do you think, doctor, about the things that Dr. Gafran said? Conserving our identity and... To not change the person, but to reverse the aging signs and to shape the proportions. Yeah, every patient come to our clinic, he need fast treatment. We must ask himself first, how old are you? Maybe we can divide the patients into categories about the age. 20s, what is the treatment we can make for this age? Above 30, what treatment we can age 40, 50? We can divide the patients first, so we can introduce for them the best treatment. 20, maybe they need moisturizing, hyaluronic acid serum, growth factoring. After 30, they need microneedling, plasma, PRP, radio frequency, ultrasonics for lifting. After 30, maybe also they need Botox. Botox maybe start from 20 plus also. About the age, we can divide the patients into category to improve what they need. Also, they need prophylactic treatment, not fast treatment. We can learn the patients how to avoid wrinkles in the future. Okej, si që dhe doktoresha, gjëja kryesore është që të pyesim pacientin se çfarë moshe ka dhe çfarë do të përmirësoj dhe në bazë të këtyre përgjigjeve, zgjedhim edhe trajtimin. Për shembull, në një moshë 18 ose 15 deri në 20 mund të stimulojmë vetëm trajtimet e fytyrës apo skin boosters, pra vitamina, mezoterapi, pastrime të fytyrës, peeling, në një moshë 20 plus, ndoshta pak botox, filler të lehtë, PRP nga gjaku, dermapen microneedling, që
që janë disa procedura shumë të thjeshta, mini-invazive, thjesht për mirëmbajtje, dhe ndoshta 25 e sipër në varësi të gjenetikës mund të vazhdojmë me diçka pak më invazive, por gjithmonë me rekuperim të shpejtë. Dhe nuk është e thënë që mos të përdorin. Because also patients after 40s, they come to our clinic with static wrinkles, with saggy cheeks, so we can prophylact this. Above 40 with static wrinkles, with saggy jaws, and we learn them when start from 25 years, we can prevent this. She means that if we start to prevent it, it's better and easier than we wait until it happens. Pra ne zgjedhim ta parandalojmë, më mirë se ta trajtojmë kur koha të ketë bërë punën e saj. Efektet anësore, koha që këta individ që udhtojnë nga gjithë bota zgjedhin të vinë në Shqipëri për të kryer qoftë edhe ndërhyrje estetike këtë rast apo procedura shumë të thjeshta siç mund tjetër dermapeni. Sa kohë duhet të qëndrojnë në Shqipëri? A ka efekte anësore? For example, the foreign patients that come in Albania to do the procedures, are there adverse effects, the downtime? Okay. It's something very general. There is very general side effect that could happen, but it is very less, like sometimes there is bruises. And some patients think that if the doctors do injections and there is bruises, he is not a good doctor, which is wrong. There is nothing to do about bruises. There is some patients who have tendency to have bruises, and it's the problem with the patient, not with the doctor, because all the face is full of vascular vessels, you know, and there is no way to avoid all these blood vessels when we do a procedure. Yes, as the doctor said, Vjojmë në Shqipë. Pra ato shenja thaj që nuk janë gjithmonë një problematik e doktorit apo ati që aplikon procedurën, po mund tjetë edhe për shkak të... më normale që ndodhë. Pra nxirjet nuk është një sa ku duhet rekuperimi arrisë atë nga përvoja jote? The downtime... Patients with bleeding tendency, taking aspirin, also women in the menstrual period, they have bleeding tendency. Ka shumë gjëra që ndikojnë, për shembull hollimi i gjakut, sa të hollë ka gjakun, sa më të hollë, aq më shumë. Medikamentet që mund të duke ndjekur. Medikamentet, aspirina, cili, aspirina, alkooli, mënyra jetesës, po. But there is another point of view that there is some side effect that happens because of the wrong technique. That because not all doctors are well educated on these procedures. And they just watch some videos and start to practice without being trained under the hand of a professional one to supervise them and to teach them until they are capable to do it without the side effects, you know. So education is very important. Yes, si që thamë dhe më përpara bashkë me doktoreshat, normalisht edukimi dhe trajnimi janë gjëra kryesore për të shmangur efektet anësore, që shumë mjek, ka dhe që nuk janë mjek, mund t'i shkaktojnë. Por gjëja më e zakonshme janë hematomat. Hematomat janë gjëra normale, pra hematoma, bruises. No, bruises, një nxirje, mbas ajo hematom në kuprimin e mirëfillt. Nuk është doktoreshe mirë. Also with experience. Nuk ka të bëjë tek ne gjithmonë, sepse siç e tham përpara ka gjëra të ndryshme që ndikojnë, plus që fytyra është e vaskularizuar gjithantej. Do shmangësh 1 milimetër, po Do i gjënsejmë edhe minutat e fundit, flasim edhe për kujdesin që duhet kënë gjitha ta individ që po bëhen gati të bëjnë një ndryshim në duken e tyre. Nisim me doktoreshat në studio që kemi nga Shqipëria. Po e dashur. Në përgjithësi, pacientët duhet jenë shumë të kujdesshëm për të zgjedhur mjekun të cilit duhet i drejtohen. Në qoftë se ti zgjedh një mjek specialist, atëherë ti je në duar të sigurta, sepse çfarë do lloj ndryshimi që mund të ndodhi pacientit, është ndryshim i duhur. Pra, edhe pacientit do ta pëlqej veten dhe të jesh i sigurt në atë që bën. Pra, zgjedhin profesionistët. Profesionistët, kjo është këshilla ime. Të mendoj dhe unë dhe produktet e duhura dhe sigurisht tani nëpërmjet rrjeteve sociale mund të shohim punimet e të gjithëve, por edhe rekomandimet. Ishim dorë nga këto trendet masive që shohim, të zgjedhim diçka që vërtet na rri mirë ne? Po, patjetër, por që rekomandimi është shumë i rëndësishëm. The patient also so many doctors on Instagram. Now social media is very wide. There so many doctors. How I choose a doctor about my style. I like this work of this doctor in the lips, and the other doctor in the jawline, and the other doctors in the eyebrow. They choose the doctor about their style.
because already all we have different styles. So if we have one style, we go to one doctor. E që herisa një përgjithim? Tha shumë një doktoresha që kjo varet dhe nga stili i pamjes së pacientit. Dallojmë të mollzat e kujt janë, kujt doktori. Po, për shembull, jo, shikon punimet e një mjeku dhe thua, doktoresh Denisa për shembull buzët i bë ka shumë natyrale, dua t'i bëj te doktoresh Denisa sepse unë jam natyrale, më pëlqen naturaliteti. Te doktoresh Erin më pëlqen se si bën nofullën, dua ta rregulloj nëpërmjet kësaj mënyre. Mirë, kemi rritur në fund të kësaj bisede. Faleminderit shumë të katërtve. Uroj ta shihoni Shqipërinë. Hope you enjoy Albania. Thank you. Faleminderit Arisa, faleminderit Denisa. Mirë të gjithë ju që dëgjuat sot pikërisht për turizmin e mjekësisë estetiste, keni kuptuar se çfarë ndodh me vendin tonë dhe zhvillimi që ka marrë pikërisht në këtë vit të fundit. Shpresoj shumë të keni kthyer gishtin nga vetja për të parë se cili është qëndrimi juaj që do të bani pikërisht mbi këto ndryshime që hera herës vijnë nga ambienti që na rrethon, por herës vijnë si nevojë patjetër për të patur një dukje më të mirë. Zgjedhja në fund të ditës mbetet vetëm me juaj. Shkojmë tani në një shkëputje, kthehemi vetëm pas pak.